Atëherë, qëllimi ynë është të promovojmë sjelljet e shëndetshme të komuniteti. Është vënë re një neglizhim që bëhet nga qytetarët dhe nga gjithë komuniteti për sa i përket kujdesit shëndetësor, specifikisht matjes së një tensioni arterial, që do të thotë, nëse masim ndonjë matje të thjeshtë rutinë, kapet edhe kapet një tendencë për hipertension, mund të mjekohet në kohë dhe mund të kemi përmirësime të shëndetit të personit. Këshillat janë shumë të nevojshme, siç është matja e tensionit dhe specifikisht ushqyerja e shëndetshme, që do të thotë eliminimi i kripërave, aktiviteti fizik, eliminimi i yndyrnave, janë disa këshilla të thjeshta të cilat mund të zbatohen për të përmirësuar shëndetin e popullatës. Ky është i teti vit që në qytetet e Lezhës, por jo vetëm, në të gjithë Shqipërinë dhe është edhe më gjerë, është një studim që bëhet në të vërtetë për sa i përket hipertensionit, kapjes së hershme të një tensioni arterial, dhe gjetjet janë interesante. Njerëzit kemi pasur plot raste që edhe të rinjt, të cilët 18 vjeçar, 19, 20, me një tension jo normal, të cilët nuk e dinin fare sepse nuk ishin bërë asnjëherë matje të tensionit arterial. Pra, është e nevojshme që nga mosha 18 vjeç e sipër, në çdo moshë të bëjmë matje të herë pas hershme, të kontrollojmë tensionin arterial, pasi mund të mos kemi edhe shenja të cilat mund të na shqetësojnë ose të na çojnë drejt këtij veprimi. Për lajmi jeti, shumë. Jo, si ka marrë. Po, është bukur. Jo, për Indrit, Larisa. Jo. Po ma beson po. Sa vjeç je? Video call. 45. Faleminderit. Dukesh më shumë. Kam pi kafe. Vini vini për? Duhan, raki, alkool, Duhan, raki. Energjike. Unë? Duhan po. Ja, alkool përfshin gjithë. Keni problem shëndetësor, do të thonë, ke probleme me tensionin? Që, ja kur losh, jo ty. Sa mela? 134 89 87. 99? Se vetëm ma... Unë do jem përballë me personin duke folur. Si bën? Edhe këtë muaj vijojmë, ekipi ynë vijon me matjet e tensionit arterial, kemi fushatën e matjeve. Ideja është që njerëzit gjithashtu edhe për temperaturat e larta që kanë filluar, kryesisht për pensionistat, për të smur kronik. Aksesorët, aksesorët heke po I hajde. hek vetë, I hek pastroj, ha? Rregulloj tri fjali. Albi. Patient. I marove. Por gjë, kush thonë? Hajde më tensioni.